Alhamdulillah, us-salatu, ala Rasulillah Falenderimet i përkasin vetëm Allahu të madhëruar, Kërjua si të sëndus të gjithsis Pa që Allahu dhe bekimet e ti qofshin Bi profetin tonë Muhammedin a.s. Sfidat e të rinjve musliman Sfidat më të mëdha për ne dhe për fëmijët tan Janë ato që rësikojnë besimin dhe moralin islam Inshallah në një zinë gjili gjëratash dhe të trajtojmë disa koncepte përceptime islame që të shërbejnë si fortifikat për besimin dhe moralin e mësëmave, të cilat saktësojnë ato përceptime të gabuar e mbifen dhe jetën, që mësëmanët dhe pikërisht të rinjë të prej tyre i kanë marë prej gjdo burimi informacioni, pa i dhe në rëndësi ruajtjes e referencave të sakta dhe burimeve të dijesë. Sot vuajmë nga dy probleme kryesore. E para, mos lezimi i librave dhe e dyta, lezimi i çdo gjëje. Pa e përzjedhur se cila është e dobishme dhe më parësore për të lezuar ose për të ndjekur. Interneti, mediat, kanalet televizive, rritët sociale, lojrat elektronike e të tjera, përbëjnë burim informacioni orientim, thirin atë se si duhet të mendojnë njerëzit, që duhet të besojnë, se si të sillen dhe për ta thënë me një frazë se si ata të jetojnë jetën e tyre në tërsi. Rrëbeshi i furishëm i informacioneve të internetit dhe medias është realitet. Nuk ka dyshim se ky realitet përbën një sfidë shumë të madhe për të rinjtë muslimanë. Rreziku më i pakt i këtij informacioni të vrrullshëm është ngrumbullimi i ngatëruar i të dhënave dhe kulturave të ndryshme të cilat e hutojnë, e friksojnë, e çoroditin dhe e shqetësojnë të riun musliman. Armiqtë e Islamit e përdorin këtë realitet për t'i luftuar muslimanët në besimin dhe kulturën e tyre. Ku synimi i tyre janë fëmijët e muslimanëve në çdo cep të botës. Qëllimet dhe kurthet e tyre ndahen në realizimin e dy çështjeve. Ti largojnë e ti nxjerrin muslimanët nga feja e tyre, dhe të shëndërojnë në jo besimtar të pafe, me këtë merën ateistët, laikët të pafe, ose ata të cilët të rasën në kristianizm, ose në një fe tjetër. Të ndryshojnë të mësëmanët gjithashtu perceptimet, konceptet e sakta të fes, duke u ofruar përseptimet të gabuara, të cilat nuk bazohen dhe as nuk përfitohen nga rruga e profetit, lavdërimit dhe paqja e Allahut qofshin mbi të. Këto perceptime të gabuara mund të anojnë nga ekstremizmat ose mund të anojnë nga lëshimet dhe lehtësimet ekstreme. Kurthin e dytë mund ta përdorin edhe persona që i takojnë rrethit islam prej nesh. Kjo është një problematik dhe rrezik shumë i madh që kërkon të bashkojnë forcat për të mbrojtur prej këtyre kurtheve dhe prej pasojave të tyre është një lumë i rëmbyëshën me mendime, besime, sekte dhe rrymat të rëzikshme e shkatoruese, të cilat arrin të futën në thëllësi të shtëpive dhe familjeve tona. Ato në me virusin vrasës që përhapet kudo në përmjet internetit dhe medias. Janë kërsenimi më i mathë që kemi hasur më parë. Në po flasim për gjira që janë imaginat, por po flasim për realitetet. Kemi dëgjuar që njerëz me emra muslimanësh vrasin njerëzit më të afërt ose muslimanët e tjerë në emër të Islamit. Ose kemi dëgjuar persona që publikojnë shfaqjen se janë bërë ateist apo kristian ose tallen me gjykime fetare ndërkohë që janë pjesë e muslimanëve. Dhe, dhe ky realitet i rrezikshëm prej presionit të madh të informacionit dhe të dhënave të ndryshme nëpërmjet internetit dhe rrjeteve sociale shkaktoj një fenomen të rëzikshëm i cili është izolimi i fëmijëve në rrjetet sociale, largimi tyre nga prindrit dhe veçimi prej tyre, ku çdo pjesëtar i familjes formon botën e tij virtuale. Çdo kush i zën me shqetësimet e tij. Kjo ka dobësuar rolin e familjes në edukim dhe në njohjen e problematikave të fëmijëve. Jo si dikur, kur të gjithë si familje mblidheshin dhe qëndronin bashkë bashkë se donim dhe dhuronim dashuri e përkujtesje. Lidhjet familjare kanë qenë të mira dhe të shëndosha, ndërsa sot gjendja ka ndryshuar, kështu që fëmijët shumë lehtë mund të shkojnë në humbje. Prandaj është detyrë për ne si prindër të kujdesemi për fëmijët tanë dhe t'i edukojmë në mënyrë më të mirë. Allahu ju ruaj dhe ju beqatoftë.